Agron Kuliçi ka qenë bodyguard i Sali Berishës gjatë opozitës së vështirë 8 vjeçare, pas rrëzimit nga pushteti në 97-ën. Kotrazirash, mëkatesh, vrasjes që i atribuheshin Berishës, ish president dhe pa diskutim që kishte nevojë për njeriu më të besuar afër tij, Agron Kuliçin. Dhe për këtë qëndrim pinc të tij pas çdo aktiviteti privat apo partiak të Berishës, Kuliçi më 2005-ën u shpërblye nga Saliu, tashmë kryeministër. E bëri zëvendës drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit, por realisht për 8 vite Kuliçi ka qenë drejtori real i policisë. Këtë ka pohuar dhe ish drejtori i policisë Hysni Burgaj dhe është publikuar edhe nga kablogramet e ish ambasadorit amerikan drejtuar Dash, duke qenë se pamfleti ka shkruar për të gjithë këto elemente akuza. Memorien e ngacmoi një vendim i gjykatës së Tiranës, e cila në një vendim të saj dënon Adrian Gjillarin për trafikim të naftës Virgin dhe futjen e saj në tregun shqiptar, dhe mirë shumë ka bër. Pasi nafta e papërpunuar është shitur nga Adrian Gjillari në Tropoj, Vlorë dhe Durrës, por dhe në të gjithë vendin nga kompania T Construction, duke shkatruar motorët e makinave të blerë me aq mund nga qytetarët shqiptar, por dhe duke ndotur ambientin në Tiranë dhe i gjithë Shqipërinë. Në vendimin e gjykatës së Tiranës, argumentohet se Adrian Gjillari dhe disa persona të tjerë kishin djeni për shitjen e naftës Virgin në tregun shqiptar, pavarësisht se nuk lejohej dhe e kanë shitur atë në tre qytete të ndryshme. Automjetet e shoqërisë AKF Petroleum SHPK janë kontaktuar nga shoqëria TEA Construction dhe Petrol SHA, por jo për transportimin e mallit në magazinën doganore në KPTH-n Ballç, por në vende të tjera si Tropoj, Vlorë, Durrës e të tjerë. Pas sekuestrimit të këtyre faturave, ka rezultuar se mjetet e transportit të shoqërisë T Construction and Petrol SHA, që deklarohet përpara autoriteteve doganore se janë përdorur për transportin e mallit, kanë qenë të ngarkuar me transport në vende të tjera dhe jo në Ballë Shfier. Pikërisht duke përdorur këtë mashtrim, automjetet kanë transportuar naftën virgjin në disa vende depozitimi në Durrës, Tropoj dhe Vlorë, ku më pas mendohet se kjo lloj nafte është shpërndarë nëpër karburante. Nafta virgjin është mbetje teknologjike hidrokarbure që nuk mund të tregtohet apo të përpunohet në territorin e Republikës së Shqipërisë që nga viti 1996. Si pasojë e pamundësisë së përpunimit të kësaj lëndë brenda vendit, ajo është destinuar që të përpunohet jashtë vendit nëpërmjet procedurës së eksportit. Pavarësisht se ishte një mbetje teknologjike hidrokarbure, njëra shqiptar kanë furnizuar makinat me këtë lloj nafte. Në total janë rreth 4400 litra naftë që mendohet se janë hedhur në treg. Adrian Gjillari, personi kryesor që mendohet se drejtoi këtë skemë abuzimi, është i arrestuar në Gjermani dhe pritet që ndaj tij të nisin akuzat e ekstradimit drejt Shqipërisë. Ndërsa gjykata e Tiranës e dënoi atë me 10 vite burg, kaq ishte lajmi intrigues. Shohim për emrin e Agron Kuliçit në listën e kësaj afere, në mënyrë absolute nuk është përfshirë. Prokuroria me këtë rast ka heshtur, duke mos e akuzuar së paku Agron Kuliçin, i akuzuari me zë dhe figurë nga ish ministri i Energjisë dhe më vonë i Mete, përfaqësuesi LSI, i ndjeri Dritan Prifti. Ndoshta edhe ka filluar hetimin, por deri më tani, ata që varrishin nga Kuliçi janë dënuar, vetë ati nuk i ka dalë emri se është nën hetim. Ish bodyguard i Berishës nuk figuron në listë. Ka heshtur më parë dhe Adriatic Lalla, nafta virgjin në pranga 11 biznesmen në 2011-ën, as këtu s'del emri i Kuliçit. Një operacion i gjerë i Task Force së prokurorisë ka sjell nga fundi i vitit 2011 arrestimin në mbrëmje të një numri të madh personash në kuadër të operacionit që hetonte abuzimet me naftën e shtetit. U arrestuan atë kohë biznesmeni Ilias Fisheku, i njohur si përmarrës i kompanisë së naftës Fisheku dhe Marim Fisheku. Mes arrestuarve ishte edhe bosi i kompanisë së ujit Lajthiza Hajri Elezaj me një kompani nafte në pronësi. Personat e tjerë të arrestuar ishin Dashamir Kasaj, Edmond Ferraj, Flamur Merkaj, Vladimir Koteci, Gani Prençe, Reshat Aleksi, Kadri Hajredini. Mbita rëndonin akuzat për veprat penale mashtrim me pasoja të rënda, shpërdorim të detyrës, falsifikim të dokumenteve dhe pastrimi të produkteve të veprës penale, sipas prokurorisë. Prokuroria e Tiranës kishte nisur hetimet që në muajin tetor të vitit 2010 për shpërdorim të naftës së shtetit. Në këtë hetim ishin përfshirë dy kompani, të cilat bënin kontraband me naftën virgjin duke e regjistruar sikur po eksportohej, ndërkohë që e shisnin atë në karburante të ndryshme në vend. Rezultonte se nga hetimet e zhvilluara, është bërë mundur të provohet se gjatë periudhës 2007-2009, sasi të konsiderueshme të nën produktit të naftës bruto të përpunuar dhe të njohur si virgjin, është tregtuar në territorin e Shqipërisë në kundërshtim me ligjin dhe në dëm të konsumatorëve, duke paraqitur atë si benzinë të pastër për konsum. Ky aktivitet ishte realizuar nga ana e subjektit privat Euroil SHA, me ortake administrator shtetasin Hajri Elezaj, si dhe në bashkëpunim me subjektin tjetër privat Fisheku SHA, me ortak dhe administrator shtetasin Ilias Fisheku. Sasia e nën produktit të naftës të quajtur Virgin ishte blerë nga shoqëria e përpunimit të naftës Armo SHA në mënyrë fiktive. Ishte pasqyruar me dokumentacion si eksportuar jashtë shtetit, por në fakt ajo ishte shitur në tregun e brendshëm në kundërshtim me ligjin dhe duke mashtruar konsumatorin shqiptar. Në këtë aktivitet ishin përfshirë edhe punonjës të administratës tatimore dhe doganore, të cilët me veprimet e tyre kishin ndihmuar në fshehjen dhe mosdeklarimin e aktivitetit në fjalë. Denoncimi për këtë çështje u bë publik nga ish-ministri i Mete Dritan Prifti. Ai akuzoi edhe zëvendës drejtorin e përgjithshëm të policisë Agron Kuliçi se kishte djeni për të dhe ka lejuar kontrabandën e naftës së papastër të njohur si nafta Virgin. Por nuk ishte Kuliçi në listën e atyre që ishin arrestuar për naftën Virgin, as që mendohej një gjë e tillë as në atë kohë për njeriu në Berishës. Skema e kontrabandës së naftës, Prifti akuzoi Kuliçin për lëvizjen e Virgin. Nafta bruto që nxirej nga nëntoka e qarkut të Fierit, Beratit dhe Vlorës, pasi mblidhej nga kompania shtetërore Alpetrol, i kalonte kompanisë tjetër Armo, ke fundit e përpunonte edhe nga nafta bruto nxirej jashtë
quajtura NAV D2, ai shumë e dëshiruar nga mjetet bujësore dhe mjetet e tonazhit të rënd, për shkak të çmimit të saj, disi më të ulët nga çmimi i naftës e eksportuar. Mbetja e përpunimit të naftës D2 quaj Virgin, e cila sipas të dhënave shtetërore, nëse përpunohet me të gjitha makineritë, ka sërish naftë të pastër. Kjo naftë, pra Virgin, për të përpunuar duhet eksportuohet jashtë vendit, kryesisht në shtetin italian dhe gjerman. Kompanitë shqiptare kanë lidhur marrëveshje, të paktën kështu kanë deklaruar në dogana dhe tatime me kompaninë të huaja, të cilët e përpunojnë këtë naftë. Nga përpunimi thuajse fitohet rreth 50% me 50% e sasisë së dërguar për përpunim. Një pjesë naftës si taks e mban fabrika e përpunimit dhe pjesa tjetër duhet të sillet sërish në Shqipëri. Megjithatë, kjo skemë e cila ishte zyrtare nuk ndodhte. Struktura dhe individë të veçantë falsifikonin dokumentet e naftës Virgin dhe në vend që ta dërgojnë për përpunim jashtë territorit shqiptar, e fusin në përdorim. Të prekur në këtë rast janë gjithë shtetasit shqiptar, me ose pa mjete. Së pari kjo naftë dëmton mjetet që e përdorin dhe së dyti ndot në maksimum ambientin. Askush nuk e ka marrë guximin për denoncuar një afer të tillë. I pari ishte ish ministri i ekonomisë Dritan Prifti, i cili për nga posti që mbante, dinte çdo marifet për këtë mashtrim që rëndon më së shumti në kurrizë të shtetasve shqiptar. Strukturat e drejtësisë filluan një verifikim të gjerë. Brenda 28 orëve nga çelja e procedimit penal në atë kohë në prokurorinë e Tiranës, u kryen një sër hetimesh dhe marrje informacioni në mënyrë konfidenciale. U nisën kërkesa për marrje dokumentesh në kompaninë Al Petrol, Armo dhe në drejtorinë e doganave e tatimeve. Dhe nafta Virgin nuk është dërguar asnjëherë jashtë shtetit për të shpërzier me naftën vendase. Dyshimet e Priftit, por edhe të prokurorisë, ishin se zëvendës drejtori i policisë së shtetit asaj kohe Agron Kuliçaj, në bashkëpunim me personat punonjës të doganave dhe tatimeve, këtë mbetje të naftës të tipit Virgin e përpilonin me letra sikur dilte jashtë Shqipërisë, ndërsa nga ana tjetër e shisnin në tregun e brendshëm duke e përzier me naftën cilësore dhe shitur për naftë të mirë. Dritan Prifti, ish ministri i Metit, e deklaroi akuzën e tij edhe në prokurori. Deklaroi se vetëm një cistern shkonte jashtë vendit për të përpunuar, pra vetëm 10% e saj, ndërkohë që 90% e naftës Virgin, pasi i bëheshin dokumentat sikur ka dalë jashtë dhe është kthyer, hidhej në treg. Kam thënë se i ka dalë emri në lidhje me kontraband mafioze me naftën Virgin, nëpër informacionet që merrja si ministri i ekonomisë dhe informacionet që përhapin njerëzit që ishin përfshirë. Lexoj një mesazh që më ka ardhur nga inspektorët e inspektoriatit të naftës në Fier, kur u bllokuan botet. Mori dikush dhe kërcënoi, lëshoni botet se do vit ju djeg të gjallë. Pas kësaj lajmëruan policinë dhe i tham që botet nuk duhet të lëvizin nga vendi. Botet filluan të lëvizin me forcë. I tham policisë, por ata thanë se kemi marrë urdhër për t'i lëvizur dhe i lëvizën. Më është raportuar nga inspektorët e hidrokarbureve. Hetoni vitin 2007-2009, shkoni tek Armo se është ajo që prodhon naftën Virgin. Merrni sa është prodhuar, kujt i është shitur, shkoni tek kompanitë që e kanë blerë dhe ku e kanë çuar. Nafta gjoja është importuar me letra false dhe ajo naftë është kthyer në tregun shqiptar. Nuk janë paguar taksat e dyta. Ky është krim ndaj ambientit, se ai është me ligjin ndaluar të futet në tregun shqiptar, ka deklaruar Prifti në atë kohë, duke akuzuar se ka qenë Kuliç ai që ka kërcënuar dhe pastaj urdhëruar që të lëvizin me forcë botet e bllokuara me naftë Virgin të hedhura në tregun shqiptar. Po në të njëjtën linjë akuze ka qenë dhe deputeti i PS-s Taulant Balla. Pushteti yt Sali Berisha është pushteti më i korruptuar në Evropë, sepse burimet naftëmbajtëse të Shqipërisë që i ke dhënë sekserve të familjes vlejnë sot në bursat kanadeze më shumë se 1 miliard euro. Pushteti yt Sali Berisha është pushteti më i korruptuar në Evropë, sepse vetëm në një pushtet si ky ish bodyguardi. Sot zëvendës drejtori i policisë së shtetit është i dyshuar kryesor për një kontraband maramendse nafte, kontraband që vetëm në vitin 2009 ka gllaburuar 60 milion euro, deklaronte Balla në atë kohë, tashmë ka heshtje. Zhduke Eduard Belegut, akuzat e Priftit për Agron Kuliçin. Ish ministri i ekonomisë Dritan Prifti, pak ditë pas largimit, akuzoi policinë, doganat dhe tatimet se janë të gjitha të implikuara në kontraband nafte. Për këtë kontraband ai përmendi me emër zëvendës drejtorin e policisë Agron Kuliçaj, por Prifti ka shkuar edhe më tej duke akuzuar Kuliçin edhe për zhdukjen e ish këshilltarit të tij, Eduard Belegu. Agron Kuliçi është një person për cilin unë dyshoj për shumë mëkate, disa prej të cilave ja kam thënë Berishës me kohë, kurse këshilltari im Eduard Belegu është arrestuar me bujë pa shkak të përligjur dhe për të më kërcënuar mua si ministër. Tani Belegu është zhdukur dhe Agron Kuliçi duhet thotë se ku është Belegu, ka deklaruar Dritan Prifti në atë kohë. Ndërkohë që ministri i brendshëm i asaj kohe, sot kryetari i PD-s Lulzim Basha, ka deklaruar se po hetohet për akuzat e bëra në adresë të zëvendës drejtorit të policisë Agron Kuliçi, por punonjësit të policisë që po kryejnë hetimin e përgënjeshtruan, teksa thanë se nuk janë duke hetuar zëvendës drejtorin e tyre, por fenomenin në tërësi. Por Dritan Prifti në atë kohë këmbgulte në akuzën e tij. Mua më vjen shumë keq që media, drejtësia po e po, kanë ignoruar rastin Belegu. Rasti Belegu, nëse hetohet deri në fund, pra zhdukja ish këshilltarit tim, mund të jetë mbase një nga hetimet e shekullit në këtë vend. Belegu nuk është larguar në asnjë vend tjetër siç është varianti i policisë. Policia edhe sot u thot familjarëve të tij na thoni se ku ka shkuar Belegu. Prokuroria dhe policia nuk e kanë marrë asnjëherë seriozisht denoncimin tim për zhdukjen e Belegut, sa ai është i zhdukur nga të tjerë dhe jo vetë. Mua më vjen shumë keq që drejtësia nuk ka vepruar, por edhe media ka dhënë një kontribut shumë të vogël për këtë. Edhe në videon e shfaqur, Meta e përmend Belegun. Ai kishte kohë që më kërkonte largimin e Belegut, deklaronte në atë kohë ish ministri i LSI. A do ta rihap çështjen SPAK? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.